Mini Schengeni duhet i përfshi të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, por duhet pasur kujdes që të mos i dëmtojë ekonomitë e shteteve, vlerëson drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore, Drilon Iseni. Çdo marrëveshje duhet të ketë parasysh ekonominë vendore që mos dëmtohet në ndonjë farë forme, në kuptimin për prodhimet për industritë që jemi ne të fuqishëm, mos dëmtohen si rezultati i kësaj marrëveshjes dhe që ndonjë shtet të përfitojë më shumë nga rrethanat të tjera që ekzistojnë. Iseni nuk parapëlqen të flas për shtete të cilat mund të përfitonin më shumë se ndonjë vend tjetër përmes Schengenit ballkanik, proces të cilin e sheh si një mundësi potenciale për t'i tejkaluar disa probleme të cilat kohëve të fundit sipas tij janë paraqitur me marrëveshjen e CEFTA-s. Ato problemi që janë identifikuar me CEFTA-n mos të përsëriten në të ardhmen dhe vlerësojmë se me një frymë të re mund të tejkalohen. Siç e dimë, ato probleme në të kaluarën kanë qenë kryesisht vendime politike, të cilat kanë rezultuar negativisht në ekonomi. Krahas kësaj, Oda Ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore vlerëson se Schengeni i vogël nuk duhet ta zëvendësojë rrugën euroatlantike të Maqedonisë së Veriut. Ky proces mund të sjellë edhe një mentalitet të ri dhe rritje të konkurrencës së kompanive vendore, të cilat do të veprojnë në tregjet rajonale, thot Iseni, duke i dhënë rëndësi infrastrukturës së mirë, sepse sado që të hiqen procedurat administrative, nëse rrugët nuk janë të mira, efektet mund të mos arrihen, përfundon drejtori ekzekutiv i OMVP-s. Televizion 21 kërkoi qëndrim edhe nga Oda Ekonomike e Maqedonisë, por askush nga atje nuk ishte në gjendje të flasë për Schengenin e vogël. Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Serbia janë tre nismëtaret e të ashtu quajturit Schengeni Ballkanit Perëndimor, përmes të cilit synohet zbatimi i 4 lirive themelore që lidhen me shkëmbimet tregtare dhe lëvizjen e njerëzve.